Ragmi Mustafa, sekretari të Këshillit Kombëtar Shqiptar kësaj radhe, i ka penguar vërtet mënyra e shprehjes së ministrit të mbrojtjes së Serbisë, pasi ai quan shqiptarët me një term pejorativ shqiptari. Mustafa i është drejtuar një gjykatë të Beogradit zyrtarisht me një padi kundër ministrit Aleksandar Vulin, thotë se kjo është e patolerueshme kur vjen nga një ministër dhe andaj çështjen do ta çojë deri në fund. Kjo nuk i poshtron shqiptarët drejt për drejt, por tregon nga se më shumë se sa i poshtron qenurit ministër Vullin në kuadrë kësaj qeverie, nga se tregon përqasjen shtetërore të këti shteti ndaj shqiptarëve në këtë rast. Por ministri dhe partia ti e quajnë krenari dhe në një deklarim, kanë thënë se ëndra Mustafës është Shqipëria e madhe dhe kjo është arsyeja e padisë ndaj ti. Kryetari trupit koordinuos për jugun e Serbisë, një organ qeveritar për vendet ku jetojnë shqiptarët, thotë se politika nuk përzihet në drejtësi. Nëse Mustafa mendon se dikush e ka ofenduar ose ka shkelur ligjin dhe për këtë arsye është drejtuar gjykatës, atëherë kjo duhet të zgjidhet në bazë të ligjit. Ne nuk kemi të drejtë të përzihemi në drejtësi. Mustafa në Bujanas thot se termi shqiptari është ofendues pasi është shpikur për të përdorur në këtë kontekst. Këtë gjuhë së fundmi në Serbi e kanë kthyer edhe shumë media, duke mos thënë albanci si thuhet serbisht, por shqiptari. Këshilli nuk arrin të padis as sa ky term përdoret. Mediat është duke u përdorur shumë gjuha urrejtjes kundër shqiptarëve, po në munges të kapacitetet e kena të pamundur që të gjitha të dipadisim. Gjukatat në Serbi disa ere kanë dënuar këtë gju në të shkuarën dhe është ndaluar me ligjë, por kjo nuk duket shumë e rëndësishme. Shqiptarët besojnë se në që gjukata është e paanshme, ata do të fitojnë. Idrus Seferi, ABC News, Beograd.